أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من الله تجد مشيش مشروس فلن دريمة تقعبة الله تفوشي بلوت فاشة دكيم الله جوش بتدرور نتي محمد عليه الصلاة والسلام me familjen e tij të pastër dhe të nderuar, me shokët e tij besnik, dhe mbi të gjithë ata që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vlezër të dashur, vazhdojmë të jemi me surën Al-Hujurat dhe sikurse tham në fillimet e komentimit të kësaj sure të madhe, kjo është një sure shumë edukative që mbledh në vetvete shumë morale dhe shumë dispozita që duhet i ketë parasysh besimtari. Dhe prej dispozitave të cilat do të flasim sot me lejen e Allahut subhanahu wa taala është se si duhet të jetë pozicioni ose marrëdhënia që duhet të ketë muslimani, ose çfarë duhet të bëjë muslimani kur ballafaqohet me një zënë midis muslimanësh, me një sherr midis muslimanësh, e cila mund të arrijë në gradën më të madhe që është lufta midis tyre, qoftë kjo edhe me armë, do të thonë që mund ketë edhe verdhje gjatë. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa in ta'ifatani minal mu'minina qtatalu fa aslihu bainahuma. Nëse dy grupe prej muslimanëve, këtu sigur se kam thonë djetarë dhe tefsirit, mund tjetë një person, mund tjetë edhe shumë veta, mund tjetë edhe një ushtri e tërë. Thot, në qovë se për grupë për muslimane shkruftojnë me njëri tjetëri, vritën me njëri tjetërin, atëhere, pajtoni mi distyre, regulojni që është jetë mi distyre. Sigur se transmitohet, një ditë për ditësh, i thot, Enes ibn Malik, sahabiu i nderuar, i thot profetit sallallahu alaihi wasallam, ya nabi allah law ataita abdullah ibn ubay, oj dërgumi allahut, sikur të shkoshe tek abdullah ibn ubay. Abdullah ibn ubay ibn selul ka qen koka e munafikëve në Medinë, ka qen koka e munafikëve në Medinë, dhe i thot ai ne si shëtori profetit sallallahu alaihi wasallam, sikur shkoje ka ai, do të thot me i fol me i dhon në këshill. Thot, fa nëtëllëka i lejnë nëbiju sallallahu aleyhi wa sallam, fa rekib e himana më nëtëllëka në muslimuna, jem shumë. Dhe shkoj profeti sallallahu aleyhi wa sallam, hypi bi një gomar profeti sallallahu aleyhi wa sallam, dhe shtë sahabët tjerë e pasuan duke hecur. Dhe kur u afru profeti sallallahu aleyhi wa sallam, i thot ky, Abdullah e koka munafikve, i lejka anni, fa wallahi le kad edhami neta nuhimarik. I thot ky koka munafikve, mu largo pak. Kujt i thot? Profetit sallallahu alaihi wasallam. I thot mu largo, thot se në qepja jo era e gomarit tat. Aty ngrejt njëri nga sahabët dhe i thot, wallahi le himaru rasulillahi sallallahu alaihi wasallam atje burihan mik. I thot, wallahi thot, gomari profetit sallallahu alaihi wasallam ka erë më të mirë se sa era jote. Them përgjigje ky sahabiu i nderuar. Dhe ngrehet një person nga fisi, nga familja e tij Abdullahit, duke me i dalë mbrojtje, çohen edhe të tjerë duke i mbrojt anën e tij sahabiu të nderuar, dhe fillon duke u rraf me njëri tjetrin, thot me shtut, me deg palme, duke u rraf me njëri tjetrin me deg palme, dhe me grushta, me shapka,
duke u rraf me njëri tjetrin. Dhe thot zbriti ky ajet, do thonë që me tregu dispozitat njëri tjetrin, do thonë që me rregu musliman. Në disa rivajete tjera thuhet se ka ndodhur ky ajet ka zbrit për al-Aws wal Khazraj. Al-Aws wal Khazraj kanë qenë dy fiset kryesore në Medinë dhe ata gjithmonë kanë pas zënka me njëri tjetrin, kanë pas zënka me njëri tjetrin derisa u rrishin. Dhe thuhet se ky ajet ka zbrit për to. E rëndësishme është që në këtë ajet Allahu subhanahu wa ta'ala tregon pozicionin e besimtarit kur sheh dy grupe muslimanësh duke u zi, kur shikon dy grupe muslimanësh duke u zi. Thot Abdurrahman Sa'di, një nga dietarët të mëdhej, thot në këtë ajet Allahu subhanahu wa ta'ala po tregon, përfshin këtë ajet, ndalesën e të zërë e të zonës midis muslimanëve. Do më thonë, shejti dhe zënka midis muslimanëve është e ndalume. Pse? Meret shkak ose në kuptohen nga ky ajet. Uen ta i fetani në minin e këtë të lu, fa aslihu bejnehuma. Në qofë se të grupe muslimanësh zihen, rihen me njëri tjetërin, vriten me njëri tjetërin, atëhere pajtoni midis tyre. Dhe të rekon kjo ajet që nuk lejohet me i bo dëmë edhe me i bo zullum muslimani muslimanit. Dhe asma luftoj muslimani muslimanit. Thot, pastaj mbijem ajeti, wa in bëgat, fa in bëgat ihdahuma ala l'ukhra, fa qatilu lëti të bëghi hatta të fiji e ila emrillah. Në qofë se njëra për kyre, i bo zullum, i bën pa drejtësi grupi tjetër, njëri ka grupe, lufton pa drejtësisht një grup, atëherë luftoni atët pa drejtin. Deri sa të futet, deri sa të vendoset, shkoj në rrugë të drejtë, të shkoj në rrugë të drejtë. Sikur se kam thonë djetarët, notë që dy grupe muslimanësh të luftojnë me njënën, me njënën i tjetërit, të luftojnë me njënën i tjetërit. Kush është, qëfar duhet bo gjohë e parë që duhet bo në tila raste, është me fut në dërmjetës që t'ule i gjakrat, t'ule në shërët. Shëp dy veta duke u zi, kesh dy veta që kanë shëp me njënën i tjetërit. Ne po shohim dita ditës që vret vlaj vlaj, vret komshiu komshiu, pse? Për i me të rru, për i copë tokë, për i vihujti duke u zi. Qarë që e parë në qomë se rogu t'i vjen vesh, një zënë, një shëp, një problem, një dismuslimonve, gjë e parë është që t'futët dhe t'dërmjetsoj midis tyne, të dërmjetsoj midis tyne. Gjithashtu, nëse muslimonët e kanë një të parë, veni ka i të parë, ka një drejtus, edhe ngrehet dikush që me i sulmu, do thonë me uqu, me i marë venin, atëhere këj grupë quhet grupë sulmë të qarësh. Këj grupë i cili po dënë me i marë ati postin me dhunë, atëhere quhen zulmë qarë, quhen si kurse ka përmend Allahu subhanahu wa ta'ala bukhat njerës të cilët së nëjnë atë që aje ka marë me drejtë të drejtën e tjetrit në këtë rast. Dhe qëfar ndodhë? Nëllë që destabilitet në shëqëri. Sa herë neve e kemi pa që kur ka pas grushteti ose kur ka pas çdo lloj gjëje ka ndodhë rëmuj në vend. Edhe profeti sallallahu alaihi wasallam në shumë hadithe çfar thot? Në shumë hadithe çfar thot? Nxit njerëzit që të bëjnë durim. E gjitha kjo pse? Që mos ndodhin rëmuja. Se po humbi qetësia, atëherë pritet njerëzit pa drejtë, u vjedhën, u merren pasuritë aty në padrejtisht. Edhe jo më lart, nuk e keni lart edhe vitet 97 kur u bën rëmuja dhe njerëzit ikën, ishin të pasigurt në familjet e tyre. Dhe çdo gjë e tillë sjell pasiguri kur robi do të ngrenë kokë midis të parit të vendit edhe t'i marrë atij pushtetin me dhunë. Dhe ndodhin shumë probleme që neve i shohim edhe dita e ditës. Ka ndodhur vëllezër të dashur në historinë islame një problem i tillë. Ka ndodhur një herë një problem i tillë. Fillimet e saj ka pas me vrasjen e Osmanit
رضي الله تعالى عنه. Ka qenë Osmani, khalifja e tretë i besimtarëve, ka qenë khalifja e tretë i besimtarëve, i parë ka qenë Abu Bekri, i dyti Omerit, i treti Osmani radhiyallahu anhu. Dhe thot profeti sallallahu alaihi wasallam, përgëzoja Osmani me xhennet, ala balwa yusibu, me një sprovë që do ta kapi atë. Do t'i ndodhin sprovë, një diçka e madhe, dhe në të vërtetë ashtu ka ndodhur me Osmanin radhiyallahu anhu. Ku një grup njerëzish nga vendet e larta nga Egjipti, nga Iraku, fillon duke nxjerr, duke përhap fashëtemi dhe lajme që jo Uthmani dojë Kur'anin, jo Uthmani bëni kapë, Uthmani bëni atë, duke i ngrejt njerëzit kundër të parit të muslimanëve. Dhe shkuan me vërtet, ato shkuan në Medinë. Mirë po Uthmani radhiyallahu anhu i largoi sahabët nga ky shër. I largoi nga sahabët nga ky shër. Dhe për shkak kësaj gjëje nuk ngeli njëri që ta ruante dhe ta mbronte, dhe i hyn nga shtëpia dhe e vra Osmanin radhiyallahu anhu. Mbas Osmanit, më njeriu që ishte më i përshtatshëm për të marrë fronin dhe për të drejtuar muslimanët ishte Aliu radhiyallahu ta'ala anhu. Ishte Aliu radhiyallahu ta'ala anhu. Dhe Aliu radhiyallahu anhu, pjesa më e madhe e muslimanëve i dhanë besën Aliut radhiyallahu ta'ala anhu, që ti ishte i pari muslimanëve. Çfarë ndodhi? Osmani ka pas, domethënë, ka paslon më këmbës në zonën e Shamit, ka paslon më këmbës në zonën e Shamit Muawiye ibn Abi Sufyan, i cili ka qenë nga kufis me Osmanin radhiyallahu anhu. Tani një pjesë e këtyne personave të cilët kishin morë pjesë dhe ke vrasja Osmanit ishin akoma në Medinën e profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kur ju dha besa Aliut, Muawija atje tha, ne ta japim besën ty me i kusht që ta japësh neve ato vrasësit e Osmanit, të gjykojmë vrasësit e Osmanit. Mirë po imaginoni, një pjesë e madhe e atyne që ishin me Aliun radhiyallahu anhu, një pjesë e madhe që ishin me Aliun radhiyallahu anhu, ishin prej atyne që ishin marrë pjesë, një pjesë e madhe ushtrisë. Atë do u bonte një sharr i madh, një fitnë e madhe, dhe kanë thonë dietarët që i pari, do të thonë prisi besimtarëve, mund ta vonoi, do të thonë bërjen e do zbatimin, mund t'i themi në gjuhën e sot me të kodin penal, për shkak të gjykohet vrasësi, hajduti, gjithë këta, mund t'a vonoj derisa të qetësohet gjendja. Pse, se në qoftë se ajo do të bëhet shkak për një sharr më të madh, atëherë kjo nuk është e këshillueshme. Dhe në të vërtetë, më e sakta ishte me Aliun radhiyallahu anhu. Më e sakta ishte me Aliun. Po e themi këtë ngjarje sepse kjo ka qenë në një përplasje të madhe midis muslimanëve në atë kohë. Ka qenë në një përplasje të madhe dhe çfarë bëri Aliu radhiyallahu anhu? Aliu mlodhi ushtrinë dhe shkoi në Irak. Mlodhi ushtrinë dhe shkoi në Irak që të merrte atje, që të merrte atje besën. Çfarë ndodhi? Bashkohen Talha ibn Ubaydillah dhe Zubair ibn al-Awwam, dy këto nga sahabët e nderuar, të cilët bashkohen janë nga kanqen ka kurëshitët dhe nga sahabët e drejt. Bilas Talha ibn Ubaydillah ka humbur dhe një krah, i është paralizuar krahu në luftën e Uhudit, nga se ka dalë në mbrojtje të profetit sallallahu alaihi wasallam. Domethënë për shkak se i ka dalë në mbrojtje profetit sallallahu alaihi wasallam, ka marrë pjesë në të gjitha betejat që ka bërë profeti sallallahu alaihi wasallam kundër mushrikëve të Mekës. Pra, këta të dy u bashkuan me Aishën dhe me një ushtri të madhe po shkoshin, u thon edhe po kërkoshin hakun ose gjakun e Osmanit radhiyallahu anhu. Dhe çfarë ndodhi? Ndodhi që kur arrin në një zonë të Irakut bëhet një betejë, edhe quhet betejë e Deves, sepse nuk pushoi lufta derisa mbritet, domethënë, deveja e nënës së besimtarëve Aishës radhiyallahu anha. Shkojnë, domethënë, atje. Mirë po, si që puna e kësaj lufte? Puna e kësaj lufte ka qenë në këtë mënyrë, se ata që kishin marrë pjesë në vrasjen e Osmanit, që më mbrapa,
konsiderohen me një titull quhen El Khawarij, ata të cilët kanë dalë kundër të parit venit dhe i kanë gjykuar ata se kanë dalë nga feja. Këto Khawarijët ka qenë një grup muslimanësh të cilët ishin të ashpër në gjykimet e tyre derisa gjykuan për muslimanët që këto kanë dalë prej feje. Dhe çfarë ndodhi? Ndodhi që këta e panë se u herdhi një rrezik se mos Aliu radhiyallahu anhu do t'i kapte dhe do t'i ekzekutonte për shkak se ka ardhur besimtarë do të thonë për kërkon për gjakun e Osmanit radhiyallahu anhu dhe çfarë bën? Ran dakord që të ndahen grupi tyne të ndahen. I pjesë shkojnë ke ushtria Aishës, i pjesë shkojnë ke ushtria Aliut. Dhe çfarë ndodhi? Kur u afruan, kur qenë afër, asnjëri s'do të më luftojë. Çfarë bën ato? Fillon duke gjujt me shtiza, me shigjeta. Ato që ishin nga Aisha gjushin ato taniut, ato që ishin nga Aliu gjushin këto, që ishin ke grupi i Aishës, Talhas dhe Zuberit, edhe kujtuan se njëra palë tradhtoi palën tjetër. Edhe fillon u bë lufta. Kur pa profeti, kur pa Aliu radhiyallahu anhu, pa Talhën i tha, po mira Talha, a nuk ka thonë ty profeti sallallahu alaihi wasallam që ti do ta luftosh padrejtisht Aliun? Po thot. Mirë po ta shtim nga menja, ta shtim u kujtu mu, ajo fjala profetit edhe u këthy hiku. Po të njëtë një i thot Aliu Zuberi, po të njëtë një i thot Aliu Zuberi. Mirë po qëfar ndodhi? Ndodhi që hen, vjen një shtiz edhe i gjun Talhas në gjun, në kam, edhe rjet gjak dhe i sa Talha dron jet. Edhe profetit sallallahu alaihi wasallam ka thonë për Talhën, Talha ibn Ubejdillah për këtë sahabi, a i cili do dhe pa një dëshmor që hecën tokë, dhe të shikoj këtë burë. A i cili do dhe pa një dëshmor që hecën tokë, dhe të shofi këtë burë, këtë Talhën. Kurse Zubejri, masi u tërhojsh ka lufta, u tërhojsh ka këtë betejnë, mas dialogu që boni me Aliun, i dolën për para një dy veta, edhe në debat dhe sipër e vrasin Zubejri, sahabiun e ndëruar. Edhe kjo shko gjithë qef, po shko të kaliu se gjasme e kam vra filoni që ka hardë me kruftu ty. Aliu radhiyallahu anhu i thot aty në rojve, mos ja hapni derën, mos më fusni mrena, edhe thuj që gëzohu me zjarin e gjehenemit. Pse i thot Aliu radhiyallahu anhu këtë fjallë të modhe? Sepse profeti sallallahu alaihi wasallam ka thonë, për gëzojni atë që do të vrasi Zuberin me zjarin e gjehenemit. Përgëzojnë atë që të vrasi Zuberi me zjarin e gjehenemi. Pra kjo ishte një fitne që nëzitën persona të tjerë të cilët i doshin të keqen islamit edhe muslimanve. Kjo ishte një gjarje e modhe të më thonë që ka ndodhë me muslimanët. Gjarja tjetër që ka ndodhur, ka qenë një betej tjetër që ka bo Aliu radhiyallahu anhu me këto që deri djerë ishin duke i majtur krahun Aliut, këto që quhen El Khawarij. Këto nuk e herdi për mirë pëse Aliu me Muawijen bën një pak marveshje dhe tha ti ke gjyku me ligj tjetër përveç Allahut, ti ke dalë ka feja Allahut subhanahu wa taala dhe fillu duke mbledh njerëz me luftu Aliu radhiyallahu anhu. Dhe ka ndodhur një betejë në Nahawand, në zonën e Irakut, ku Aliu radhiyallahu i mundi këtë ushtri. Edhe kjo ka qenë nga shenjat që me të vërtet Aliu radhiyallahu an ka qenë ai prisi besimtarve. Se ka thonë profeti sallallahu alaihi wasallam, do të thonë do t'i luftoj këto Khawarijët, ai grupi muslimanëve që është më afër të drejtës. Pra, thot profeti sallallahu alaihi wasallam do ta luftoj këtë grup i cili do dalë nga feja e Allahut, ai grupi më i afërt i muslimanëve tek e drejta, tek e vërteta. Ku është problemi i këtyne dy ngjarjeve që ne përmendëm? Sepse thot Allahu subhanahu wa taala në vazhdimin e ajetit, fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيءَ إِلَى أَمْرِ اللَّهِ. Këto ishin dy grupe muslimanësh të cilat luftuan me njëri tjetrin.
Pa mund themi neve se këto dy grupe për shembull kanë bërë gabim se këtu mrena ka pas nga sahabët të mdhej që kanë qenë. Ka pas për sahabët të mdhej që kanë luftuar ke kjo luftë, si ka qenë puna. Problemi ka qenë se të dy grupet kanë pretenduar se janë më të vërtetën në atë që kërkoshin. Mirë po më afër të vërtetës ka qenë sikur se tham Aliu radhiyallahu anhu, sepse më përpara duhet të jepte ju jepte besa të parë të vendit, që ai ta mori pushtetin në mënyrë absolute, që ta ketë pushtetin e gjithë vendit dhe pastaj të marrë të nivel ata të akuzumit, do të thonë para drejtësisë. Mirë po, të dy këto grupe, se edhe ato që kishin gjakun e Osmanit, që kërkoshin do të thonë fisi, edhe ato që kishin qenë brisa më përpara, kishin një farë justifikimi. Mirë po, më shumë i nxiti shejtani një mallkull, edhe këto që dolën edhe duke nxitur shtrit me njëra tjetrën, derisa ndodhi çka ndodhi, ajo me muslimanët në atë kohë. Mirë po, i dashmion sallallahu alaihi wasallam, një ditë prej ditësh kur ishte në shkallët e hutbes, thotë, kishte me vete Al-Hasan ibn Ali, djalin e Aliut Hasanit, dhe thotë, djali im ky do të jetë i parë zotni dhe nështë Allahu subhanahu wa ta'ala dhe të apoj shkak që të pas që të pajtohen dy grupe të mdhoja për i mesetarve. Edhe më të vërtet, a ju po shkak që u pajtohen muslimonët dhe njëni tjetër, më thonë u pajtohen ato që ishin me krahun e Aliu të radiallahu anhu me ato të cilët ishin me krahun e Muawijes. U po shkak Hasanit. Pse u po shkak Hasanit? Sepse jala parlikun, dhe më thonë jala pushtetit të gjithë, jala Muawijes radiallahu anhu. فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتل التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله نسان نياري غا غروبة مرنكوك ذا سلمان بان ظلم بان بادرتسي أتهر نفتوي نياتي جي بان بادرتسي سبسا أشتا يو أتسيلا كان غريت كوك نجوف سك تجيت يان باش تجيت يان يزاري تجيت janë muslimonët janë bashkë me njëri tjetrin, edhe vjen dikush i cili do me i përqa, jo, luftohat ai i cili do me i përqa, deri sa të kthehet tek gjykimi i Allahut subhanahu wa ta'ala. Në qoftë se ata pranojnë që të gjykohen sipas librit të Allahut dhe sunetit të profetit sallallahu alaihi wasallam, atëherë nuk lejohet më me i cënu. Fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu. Në qoftë se pranojnë ulin zonin, vinë edhe ulen për bisedime, atëhere, thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, gjukoni midis tyne me drejtësi. Gjukoni midis tyne me drejtësi, thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, inna Allahe yuhibbul muqsitin, inna Allahe yuhibbul muqsitin. Pastaj thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم ما تفرتين بسنطارة كان غليزر براندي بايتوني أفروني ميدز غليزر به إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم كثير يغارد شا نوشتا أيو غليزريا في غليزريا الإسلام أشتما مونس سا غليزريا جاكو سنوكا يهير شتي gjak atë vllazërinë gjakut ndoshta njëri është musliman tjetri nuk është besimtar. Mirpo vllazëria e Islamit i bashkon të gjithë. Vllazëria e Islamit i bashkon të gjithë. Prandaj edhe profeti sallallahu alaihi wasallam në shumë hadithe thotë: La tahasadu, mos e keni hasad njëri tjetrin. Wala tabaghadu, mos e urrejni njëri tjetrin. Wala tajassasu, mos e spiononi njëri tjetrin. Wala tahassasu mos gjurmoni me gjurmu të metat dhe të qijat e tjetrit. Wa kunu ibadallahi ikhwana, porse jini rob të Allahut vëllezër, sepse të gjitha këto gjëra e prishin vllazërinë me njëri tjetrin. Pra e prishin këtë që thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, innamal mu'minuna ikhwa, në të vërtetë besimtarët janë vëllezër. Po përderisa konsiderohen muslimanët vëllezër, atëherë të gjitha këto gjëra të cilat bëjnë që të prishën zemrat edhe të përçahen besimtarët me njëri tjetrin, janë të ndaluar. Fa aslihu baina akhawaykum, por pse çfarë do? Nëse ka një diçka midis dy vëllezërve, nëse ka një diçka midis muslimanëve, fa aslihu baina akhawaykum,
pajtoni midis muslimanëve. Pra ajo që i kërkohet besimtarit është afrimiteti dhe pajtimi i njëri tjetrit. Dhe hadithet për këtë gjë janë çonta nga profeti sallallahu alaihi wasallam ku tregon të drejtat dhe dispozitat që kanë muslimanët dhe njëri tjetrit, edhe detyrimet që i kanë ndaj njëri tjetrit. Wattaqullaha la'allakum turhamun, dhe kijeni frikë Allahut subhanahu wa ta'ala, jini të devotshëm në mënyrë që Allahu subhanahu wa ta'ala t'ju mëshiroj juve. Elusim Allahu subhanahu wa ta'ala që t'na falë dhe t'na mëshiroj. Elusim Allahu subhanahu wa ta'ala që t'i bashkoj të gjithë muslimanët. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.